Ndërkohë, drejtori të ashtu quajturës zyrë për Kosovën, Petar Petković, theksoi ditën e djeshme se situata e nxehtë politike në Kosovë është treguesi më i mirë se sa shumë luftoi Serbia në Ohër. Në një intervistë në TV Happy në Serbi, ai ka deklaruar se është ushtruar presion ndaj Kosovës për të formuar atë që ka refuzuar me vite. Në Prishtinë nuk mund të pajtohen me faktin se do të formohet asociacioni. Ku shikoni se sa dhunshëm po sillen në Prishtinë, gjithë kjo është një tregues se jemi në rrugën e dur kur është fjala për marrëdhëniet tona me Kosovën e Metohinë për të ruajtur popullin ton, tha Petković. Ai shtoi se duhet aftësi politike, aftësi dhe guxim për të thënë atë që nuk është e pranueshme për popullin serb dhe nga ana tjetër për të qëndruar në rrugën europiane. Duhet të tregojmë të urtë e të mbrojmë interesat tona kombëtare. Kur arrin të pajtohesh për byron kosovare të sigurimit me të gjitha kompetencat dhe nuk e shkel kushtetutën e Serbisë, duhet aftësi dhe guxim të thuash. Këto janë vija tona të kuqe, ne u kujdesëm për çdo fjalë në propozimin europian. Vučić tha qartë se ne jemi shtet sovran dhe se ne nuk do të njohim as de facto e as de jure pavarësinë e Kosovës e Metohisë e nuk do të pranojmë antarësimin organizatën e Kombeve të Bashkuara, ka vlerësuar Petković. Ai ka shtuar se opozita në Serbi po bën njësoj si opozita në Prishtinë. Kanë thënë se Byroja Kosovare e Sigurimit nuk do të thotë asgjë. Pyesin njerëzit tanë në Kosovë me Metohi se çfarë do të thotë bashkimi i komunave me shumicë serbe për ta. Vetë fakti që në Prishtinë po reagojnë kështu tregon rëndësinë e saj. Opozita nuk ka politika ta din vetëm të sulmojnë presidentin Vučić, tha Petković.